Monodrama Rrëfime, e përshtatur nga dramaturgu Bashkim Hoxha dhe ngritur mbi veprën Rno vetëm për me tregue e Atzef Plumbit, ka udhëtuar këtë fillim vit drejt Skocisë. Në nxhkunin e priftit katolik, aktori Gjergj Doçi ka risjell përpara publikut një shfaqje jo thjesht artistike, por dëshmi historike, sepse dashur pa dashur, vetë figura Atzef Plumbit ta imponon këtë. Për aktorin, ajo duhet të bëjë pjesë në tekstet mësimore që brezat ta njohin, dhe pse jo të frymëzohen prej saj, sepse me sa duket, ky vend e ka më të lehtë të harroj se të kujtoj. Figura e Atzef Plumbit është një figurë që udhëton në kohë. Jam plotësisht dakord. Është një figurë mjaft komplekse, mjaft e dashur, mjaft njerëzore, mjaft motivuese. Vetëm këtë të thuash i referohesh Atzef Plumbit. Dhe e ke shumë të qartë se çfarë ndodhi dje. Kombet sot, në ndjesinë time, i ruajnë vlerat e tyre, pra ne nuk janë asimiluar. Ne kemi 550 vjetorin e Skënderbeut këtë vit, është viti i Skënderbeut. Më le një shije të hidhur në 550 vjetorin e Skënderbeut, bëhet problemi politikës varrezat greke. Kombi grek memorizon kujtesën. Ne e kemi kujtesën historike, nuk e promovojmë. Ne e kemi kujtesën historike, nuk e memorizojmë. Atzef Plumbi për mu, do t'ishte jeta Atzef Plumbit, vepra Atzef Plumbit, do t'ishte pjesë e programeve mësimore të brezit. Figurën e Skënderbeut, figurën e Nën Terezës, figurën e Atzef Plumbit, figurën e Gjergj Fishtës, figurën e Katares, të Agollit. Një mozaik i bukur, i qëndrojnë bukur. Kombit. Atzef Plumbi nuk i njohë kompromiset. I kishte ide të qarta në rrugtimin e tij plot pengesa që e gjakosi, e plagosi, por nuk arriti ta tjetërsoj. Një personazh më pranë fantazisë së realitetit, të paktën për ata që nuk e kanë përjetuar, prekur apo njohur realitetin shqiptar të atyre viteve. Në nuntheqen artistike të Julian Shytit dhe përkthimin e Ledja Doçit, kjo shfaqje e cila udhtoi përtej kufive, arriti të japë një tjetër dimension figurës së Atzef Plumbit. Isha me fat shumë të madhe, që dëshmia e Atzef Plumbit, në përmjet dramatizimit, për shtatjes, për skenë, nga dramaturgu i mirë njohur Bashkim Hoxha, Rrëfime të Atzef Plumbit, preku tokën skocese. Qudia konsistojnë atë, pritshmëritë e mia u te i kaluan. Kisha atë monologun e brëndshëm, si do të përcjell, si do të më kuptojnë. Edhe qudia madhe, spektatori që ishte prezent, po flasë për spektatorin skoces, të cilve ju mundësu marja e mesazheve, marja kësaj dëshmien përmjet përkthimit që u bën në gjuhën angleze nga Ledja Doçi dhe me punën që bëri Julian Shyti në titrimin e këtij teksti për ta titruar, u përcoll më së miri. Spektatorët në fund të shfaqjes arritën deri aty, më thanë, "Ua, sa shpejt mbaroi." Realisht kishin kaluar 65 minuta. 65 minuta dëshmova për para spektatorit skoces. Dhe koha që ju duk e shkurtër më rezulton dhe më jep ndjesinë dhe knasinë që u përcoll me një frym. Nuk është hera e parë që Atzef Plumbi ngjitet në skenë. Vet aktori Gjergj Doçi ne kujton këtë. Por çdo herë ai shfaqet ndryshe, i ri për të rirë, i magjishëm. Nuk jam i vetëm. Atzef Plumbi është figurë e madhe. Atzef Plumbin e duan të gjithë. Më vjen një aktor i Kuksit, Qazim Veliu, disa vite më parë, dhe më thotë, Gjergji, kam marrë vesh për shfaqje në monodramës sa Atzef Plumbit, do më ndihmosh që ta japim, që ta marrë dhe unë, ta vendosë në skenë. Nuk kishte lumturi më të madhe se sa kur mora vesh që për Atzef Plumbin po interesohesh edhe nga Kuksi për ta vënë dikush. Dhe këtë e vuri Qazim Veliu në Kukës. Më vonë marrë vesh që edhe aktori i teatrit kombëtar, Arben Derhemi, e mori me kurajo, edhe në shumë vënde, edhe në te katedralja,
e psollit dhe ndurës, dhe absolutisht në shpirtin tim nuk ekziston ajo xhelozia që pse e mori. Përkundërzi, sa më shumë aktor ta luajnë, sa më shumë student ta marrin përsipër atë zeflumin, sa më shumë të marrin atë gjerë shfishtin, sa më shumë të marrin agollin, migjenin, kadaren, aq më e bukur do ishte jeta, aq më kuptim do kishte për shoqërinë e sotshme. Në veprën Rnau për me treguen ndër të tjera shkruhet: kur gjë e re nën këtë diell, shumë kush, për mos me thënë gjithkush, mendon se jep diçka të re botës, njerëzimit. Por a është vërtet kështu? Është vërtet kështu. Ashtu si thash në fillim, që në fillim të shfaqjes, rrëfimet atë zeflumit, ndër tjera them që nuk mjaftojnë muret e gjitha qelive për të shkruar kujtimet atë zeflumit. Në fund të shfaqjes e mbyll me një pyetje. Nuk e di se kur do ta marr këtë përgjigje, po unë e transmetoj pyetjen e madhe. Sot jam i lirë, them në fund shfaqjes. Jam i lirë. Unë duhet të rroj për treguar. Por nuk e di, them aty në këtë mbyllje të shfaqjes, a është e vërtet liria për te i këtyre mureve me tela? Me gjitha të e them unë për sëri do të roj për treguar, se ndoshta fjalet e këti plakut mirë, dikuj do t'i hynë vesh dhe diçka do të ndryshoj. Sepse, edhe ata njerës që kanë qenë vërtet jashtelave nuk kanë qenë kur të lirë. Ndaj, detyra ime është, sa ta kem frymën gjallë, sa edhe vitet që më kanë ngelur, unë do t'i përkushtojmë totalisht tregimit, promovimit, të gjithë figurave tona të dashurat kombit. Duket se dilema e ka hershme të rosh atë mos rosh, kësaj here e ka marrë prej kohësh përgjigjen. Po, Rno vetëm për me treguar.